А я ж ніяка персонажа, тма ента моментит. Te potete accusare, Adriana Battoshi, che ha mandato me posa di site, se la dichiara le sue, sapone. Io ho fatto drejt, a io pëlqejt shumë, nga rinja e vendit tonë. Duket se ndarja ka bërë më të fortë, duke u shfaqur me plot energji. E veshur me një fustan bardhëze, të cilin e ka kombinuar me një grim të lehtë, deputetja dukej për mrekulli. Kjo paraqitje komentuat nga ndjekësit të cilët e përgëzuan për gjallërinë e saj, ku përkundër viteve po arrinte jetë në top formë.